Lëvizja qytetare zgjohu shpreh indinjat të thellë me mospajtim lidhur me fjalorin e kandidatëve për deputetë shprehur në tubimet parazgjedhore të cilët janë në vijim e sipër. Fjalori i përdorur sipas tyre është ecë skandalos dhe i tekalon normat e qytetarisë dhe mirësjelljes publike. Të gjithë kandidatët për deputet dhe folës në tubime parazgjedhore duhet të kenë parasysh që para tyre gjendet sovrani zgjedhës i votues si qytetari. Keq përdorimi mundësisë së shprehjes së fjalës së lirë nëpër tubimet e fushatës parazgjedhore paraqet një akt të mosrespektimit të qytetarit dhe kombit në përgjithësi. Shqiptarët që marrin pjesë në përtubime dhe publiku i gjen nuk meritojnë një gjuhë të tillë ofenduese, por ata presin të dëgjojnë oferta, platforma, programe dhe vizione për ardhmërinë e tyre, në mënyrë që të mund të përcaktojnë se kujt do të japin votën. Zgjohu i fton të gjithë folësit e tubimeve parazgjedhore që të sillen në suazat e kodit të mirësjelljes publike dhe në fjalimet e tyre të jenë më të kujdesshëm ndaj qytetarëve. Respekti ndaj sovranit paraqet nivel minimal të etikës së komunikimit, të cilës duhet përmbajtur pa përjashtim, thuhet më tej në reagimin e zgjohut.